24 orë pas aksionit të grupeve të tatim taksave në qytetin e Shkodrës, deputetët e Partisë Demokratike Helidon Bushati dhe Irma Kopliku i kanë cilësuar këto aksione, si ato të viteve 1946, kur shteti komunist grabiste pasurin dhe pronat e shkodranëve padrejtësisht. Sipas deputetit Bushati, qeveria po ushtron terror ndaj biznesit në Shkodër për shkak të rezultatit të zgjedhjeve të 21 qershorit. Ka filluar më rëm dhe vazhdon edhe sot terror tatimor, terror policor, terror qeveritar ndaj bizneseve në Shkodër. Në mënyrë krejtësisht antiligjore, në mënyrë krejtësisht të parregullt, janë vënë gjoba, janë sekuestruar dhe janë mbyllur biznese në qytetin e Shkodrës. Sot efektet i shihni gjithë ju. Mbi 70% e taparelave të bizneseve të Shkodrës janë mbyllur. Dhe mendoni, bëhen fjalë për një ndër zonat më të mira, një ndër zonat më elitare të biznesit të vogël në Shkodër, zonën e Parrucës dhe rrugën për në Xhabije. Kjo është fytyra vërtet e politikave qeveritare ndaj biznesit. Ngjan me sekuestrimet e pasurisë së qytetarëve të Shkodrës, të pasurëve të Shkodrës dhe të qytetarëve të thjeshtë në vitin 44, 45, 46 që shkoi deri në vitin 50. E njëjta gjë që ka ndodhur në ato vite, po ripërtërihet sot. Në sinkron me njëri tjetrin, deputetët Bushati dhe Kupliku kanë kërkuar nga qytetarët e Shkodrës që të reagojnë sot me mjetet demokratike, pasi nesër do të jetë vonë. Donë me çdo kusht të kthej sistemin e etërve të tyre. Dhe fjala akoma s'kemi pa që është që ne duhet të reagojmë sot, sepse nesër do të jetë vonë. Ti aksionit antiligjor të tatimor do t'i përgjigjemi me një aksion qytetar, me një aksion politik për të përballuar këtë val terrori ndaj biznesit në Shkodër, por është një ka filluar në Shkodër si rrjedhoi e votës 21 qershorit. Ndërkohë, tregtarët e Parrucës i kanë kërkuar opozitës që të nisë protesta ndaj kësaj qeverie, që sipas tyre po ju heq edhe bukën e gojës. Kënala po hongër bukë, kënala po asisen. Më po me hitë të tonë, jo në përzdrale, jo në mëllë të në dyqanit. Unë kam mollin, kena mollin, në që e kena tash 4 vjetë për shumë, po letra, dakor që i kena morë po letra. Këtë vjene ta merë mollin nësi në shpi. Po, po, do të mos u kam vet ju qeni si parti demokratike, edhe njerëzit e vet, edhe partizë vet, nëse se duhen asnjë atë. Edhe njerëzit e partizë vet, edhe ata duhet mos u. Dalin këtu se ja kena dhënë votën. Kena 1001 probleme. Ti që gjitë me na gjosit për vot, hajde na gjosit te biznesi, sa probleme ti ka biznesi. Jena me kredi, jena familjar të rregull, jena njerëz ndarum. Hajde këtu zoj, hajde këtu zoti se ti kishin besu kuj, pa kena besu figurave të thojza, se s'pa donë ditë për ne. Kështu që ju lutem shumë, ti më zoj këtu se ti ke dalë fotografi, hajde kthej xheva punësone ose jep dorëheqjen ti me namik Koplik e kompanica jeni aty. Pak orë pas aksionit të tatim taksave në qendër të Parrucës, por edhe në Xhabije, pjesa më e madhe e bizneseve janë të mbyllura pas sekuestrimit dhe vendosjes së gjobave nga tatim taksa të ardhura nga Tirana.